që shmërë që Kosova arrin fitore në parë në kuadrë të ndeshe të rrethit të dytë kualifikuas për kampionatin Europian Euro 2020. Kësaj radhe, unë poshtë në krye qytet skuadra e Izraelit, tashmë kanë kaluar 60 minutat e kohës e regullt, Qem Pomeranc gjuan për të vendosur rezultatin për fundimtar të këtij takimi. Kosova 27, Izraeli 24 në këtë formë për mbytet në mënyrë fantastike. Një ditë e mbushur me aktivitete hendbolli në Kosovë, pra 5 triumfi kontare sa për ballë Izraelit, një rivali mjaft të fort, një rivali që para praktikisht kanë poshtur edhe një reprezentacion të respektuar siç është Polonia, sidhë që tjetë fest në Kosovë për të mbytur tash edhe më herët, një ditë të mbushur me aktivitete hendbollistike, cila u nes me ceremoninë hapse të IHF Intercontinental, nga se u zhvilluan takimet në kuadrë të grupë moshave U19 dhe U21 në kuadrë të grupëposhës U19, të kumtojme dhe rezultatet, Zelanda e Re Kanadaja 10-37, në kuadrë të grupë moshës U21, Paraguay, Taipei, Kinez 22-38, nesër në kuadrë të grupë moshës U19, zhvilluan përbalit në fakt Nigeria, Taipei, Kinez dhe Kosova, Zelanda e Re nga ora 19, atë ndeshje të transmitojmë drejt për drejt në televizionin 21+, ndërkas në kuadrë të grupëposhës U21 se të zhvilluan përbalit Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australia 31-20 dhe Kosova, Taipei 31-23, pra fitore e dy fleshtë të Kosovës si me grupëposhën U21, si me kombëtarën A, kurse nesër të grupëposha U21 zhvilluan përbalit Australia, Paraguay dhe Taipei, Kinez, Nigeria.